Dikush nga varësit e Albin Kurtit u nxitua të ejtën dhe i shkroi medjave. Në orën 12:21 dërgoi komunikat qeveritare me lajmin se kuvendi e miratoi buxhetin për vitin arshëm. E kjo pëndolte derisa shefi ekzekutivit ishte ende në kuvend në përpjekje që bashkë me kabinetin dhe deputetët e partisë ta prezantonte sa më mirë kuletën shtetërore prej më shumë se 2.7 miliard eurosh. Kësisoj komunikata autorhoqë me një njoftim tjetër nga qeveria gati gjysëmore me vonë, me të bëhe me dije se shkresa e parë kishte gabime teknike dhe nuk duhet të përdoret nga mediat. Por Kurti që fliste në kuvend u thoshte qytetarëve dhe opozitës se qeveria e tij është ajo e duhura që i ka munguar vendit. Qeverisja e cila nuk keq përdor e nuk abuzon me paron publike. Së këndemi tha se edhe rezultatet janë të papara me herët. Mund të them që ekonomia e vendit asnjëherë nuk ka parë një rritje ekonomike më të lartë se sa në vitin 2021. Por ish ministri i financave Hikmet e Bajrami mohoi të jetë shënuar për parim në jetën e qytetarit. Nuk po e përjetojnë qytetarët. Qytetarët vetëm në rritje që po e vrejnë këto ditë është rritja e çmimeve. Ndërsa pasardhësi aktual i Bajramit e Kuran Morati para deputetëve theksoi se për herë të parë që nga pavarësia Kosova ka një buxhet të balancuar. Sa i përket strukturës së shpenzimeve, pra kemi rritje pothuajse në të gjitha kategoritë të shpenzimeve. Po kështu nuk po mendon Partia Demokratike e Kosovës, e cila qeverisë Kurti i dha një epitet. Qeveria hipokrite Kurti dhe ky buxhet thjesht na jep vetëm një mesazh që nuk është buxhet i zhvillimit, por thjesht një buxhet i mashtrimit. Ndërsa për lidhjen Demokratike e Kosovës dhe ish kryeministrin Abdullah Hoti, qeveria me projekt buxhetin e vitin 2022 po vepron në kundërshtim me zotimet. Pak është e çuditshme se ajo shpreha juaj e famshme që keni arrit me ndal gjak dhirë dhe financiarë ndërmarje publike, po tash prap ju jep një mjetë e ndërmarjeve publike. E Alianca për Ardhmërinë e Kosovës insiston në miratimin e ligjit të pagave të bërë gati në kohën sa ishte në qeveri. Nuk është trajtuar fare rritja e pagave dhe pse ka rritje ekstreme të çmimeve. Ndërkohë kryeministri tha se për qeverinë e tij ushtria është prioritet derisa për herë të parë janë ndarë 100 milion euro buxhet. Por me këtë rritje për ushtrinë nuk pajtohet një ishepror i Ushtrisë Shërimtare të Kosovës, tani deputet i PDK-s. Rritja e buxhetit të proklamuar nga kjo qeveri është shumë e vogël krahasuar me nevojat që ka forca për ngritjen e kapaciteteve.